Tërmeti i fuqishëm që tronditi kryesisht Shqipërinë e Mesme shkaktoi dëme të shumta materiale në Tiranë dhe Durrës. Në redaksinë e lajmeve të ABC News mbërritën foto dhe video të shumta nga momenti rënjes së tërmetit. Banesa dhe biznese pësuan dëme në zonat të ndryshme të Tiranës. Kjo banesë të domje afërina si të dëmtua plotësisht. E njëta situatë edhe në Vaqar. Këto dëme i përkasin zonës së Astirit dhe të Freskut. Durrësi ishte epiqendra e tërmetit, ku edhe dëmet ishin më të shumta. Frik, panik dhe ankth tek shkëmbi i Kavajës. Disa pallate pësuan plasaritje në muret e jashtme dhe të brendshme. Shumë shtëpi të shëmbëra pjesërisht, duke i bërë të pabanueshme. Ndërkohë, ministri i mbrojtjes Olta Gjatshka në një bilanc paraprak për dëmet e tërmetit, bëri të ditur se ku janë zonat më të prekura. Në qarkun e Tiranës rezulton se kemi një total me 293 banesa të dëmtuara apo me krisje, me 20 pallate me plasaritje. Për qarkun e Durrësit kemi 185 banesa me dëmtime, 5 pallate me krisje. Për qarkun e Elbasanit kemi 24 banesa, 3 pallate, një kabinë elektrike, një urë e varur në fshatin Polis. Për qarkun e Beratit kemi vetëm një banesë të dëmtuar në bashkinë e Kuçovës. Për qarkun e Dibrës kemi rreth 17 banesa të dëmtuara, vijnë nga bashkia Klos. Për qarkun e Fierit kemi 4 banesa të dëmtuara. Tërmeti me magnitud 5.8 Richter dhe intensitet rreth 8 ball u regjistrua në veri të Durrësit afër Kepit të Rodonit.